Ô, camarada. Camarada? Ô, camarada. Como vou botar os caninhos por boca, tô daí de vinho. Ô, camarada. Ka dalë që ka gojë për përta të burë, nuk jenë aeroport të. Po që 30 minuta e më të të pritë që të. Pse me guar para në që 30 minuta të pritë, që 20 minuta e marë në punë që e konë që të. Të restoranë në Shvecia. Vizitur dhe ispare. Ka dalë se pëllohën. Të që i pa të alinim, që është respekt të shasë. Urna. Që ka ka me humër këta? Gjithë shka, gajti ki. Krejta? Gajti, ata bi menin. Ja, ka s'po du më një, diska tjetër me hongre, ka? Po nuk kohet menyja, po menyja i kem krejt. Aha. Qa kem me hongre? Hajt bere, bere ta letëzojmë. Gjithë që tu i kem krejt. Që të vetë? Krejt i kem që tu. A di krejt që ta? Krejt që tu jërë. Ja. Krejt? Krejt. Ama krejt. Krejt. A ki t'leska viz telefontit? Qyru këtja, po t'allë për dëvnarë me vrej telefontit për një t'leska viz t'allë në? Po qa po thu krejt. Krejt që t'u e qaj ki, jo e t'i shqiptarë, jo për jeti mi qita t'i shtërë. O, jo në menu për në kuzhinë që a ki. Lëgjaj më rapur që kuj ki. Ti hajt që lëgjaj, ti ure t'kallëgjaj që a kem që aski. Hajt, lëgjaj. A ki... Qërë, që a shkru më të? Qa për shkru? Sup. Sup këpura. Ja se ja e që jetë sup s'kos, s'po mojna sup më. Sa shtu kështu s'me pagunë, po do t'me shi papore. Gjyveq, a ki e bur? Gjyveqin e kem po a thot. S'ko gjyveq, ja s'ko gjyveq, ja. A ki e omlet? Ja s'ko omlet, nëse me vua? Ka? Ja, s'ka omlet, ja. E pëse po thu kejt i kim? Kejt i kim këto, po thamë, pëse... Po në kuzhin, kuzhin qa ki? Në kuzhin nuk janë, këto janë menu. E në kuzhin qa ki? Kuzhin e kem shpore, jetën një bajlera dhe jetë avalina ku i lojnë e. O, me hongër, o, po. Ha, me hongër, me hongër, komër e zëtë shka me hongër. Qa po të ti me hongër? Pëse s'pa një po vlasa një për këtë shqiptartë? Qa ljupin këtë shqiptarë? Qysh, qa ljupin këtë shqiptarë? Ka një shqiptarë? Po. Hajt ljup, qa ljupin këtë shqiptarë, ta mi. Po, shërëp s'pe dhe. Qështë të këtë një? Hajt, me për. Për? Pasër. Pasër, pasër. Hajt, bërë një pasër. A ta mi pasër? Bërë një pasër. Shqime një herë. Ma shpejt e burë se jë mund. Sullin? Bok, bje, ha! Falne! Hej, o, kamare, hej, o, ti! O, shef! Qa u bok, betash? A ta prunga pa sullin, qa pa dhe? A pe pravon e shpak. Për qa me pravu? Pravojvish, qëra është i djekë sa jo. Kule lugen? Kule lugen? Qfar luge? Lugën qëta për nga shtu? S'pat mërë lugë për burë. Qy s'pat lugë? S'pat lugë? Tomëve u vijt me lugë me pirun me kërë. Ku e la lugë në burë? O, se komë në burë qërë e... S'pat lugë kur gja? Qy s'pat allo, pëse për bjëllëmi? O burë, që dy kompleta e më kaj blejt qëtë, ku e la lugë? Qitë? O, valoj, se komë në burë të i kukë e interesant që... S'ka në lugë Ma më farën që më gjepë i pas në pasë. Po, valoj, po të të mirua burë që të i vijë, dhe. Vere, vere. Që e të ki lukën, a dhejme që me hunë. Po? Me gëj, nga e të është. Bërëm në bukën, o, kamarje. Po, ka talë, o, burë që këtë për e herë, një qënë durë që i kanë së me vitin lukë. Ja mund, o, burë së këmë hongër matë. Kërë, në, në. Ha, edhe me zbëzhullë më burë.
camarier? Camarier? S-o bără burt și s-o bără rahat, ce-am mărit? S-o căvarru mă lau că burt. Cu mărë e kam? Që të është kun? Ku që të le? Pasur. Pasur? Po. Uuu, pulle si e trestern. Pa, din që më më pas me në fëtë ma kënë zonë frimën me. Kështë ta kënë zonë frimën? Që kja pulla? Sko shansë që kuj ka birat kjerë të kështë e morë frimën që sajtë i ushë. Ti më shtëve burë, që më dhe me pi pime e si ma qëjtë e pulën tash? O, si morë me pi e burë, po me hongër buk. A në hatë po, mire me më folë, la i në sërka, o të gjenim në bim të se më që më të O, kamarier! Po, qa ki jo burë që së më lera hatë, bre? Qa, ki heker këto burë që po vizlan? Që jush bre heker po vizlan, bre? Që më trene uve? Që? Hitë që dërët? Au, shit. Ti tani... Uuu, pa ti ku ki qartë mëre, une që 30 orë kom punë që s'mu isha me qirë garajën, qirë që garajën së temë. Kjerëm kam vetë garajën. Ja, seriosisht që vëllë me pi se kemi rritu, s'tash me pi një qka. Pek, bre burë, ora. Bre thë isha ku me qirë që. A të kom li pasur me mësha me haletë këtë më bru. Ja, kuba, ja, qirë që jam. Tre kuzhinjera ki, ndim s'kuzhinjera të pastrushtë, njerëzim bing të esene, na do të në qarkullume për kuzhinjë. S'pët lishë me hongër buk, jo. Eu nu era tot ritme. Bine, bine! Ce-o bău, bă, ce-o bău? Ce-a chi? Ce-a chi, vedeți că am școi? Cite, cite mă zbari gole, cite! Cite! Ja, la e përbina. Qysh me përbiva, qysh i përbin sene të burt, pa vetë pa kur që sene të hokët mi përbin. Qa kaj që e përbiva burt? Si katërur të shka kjo burt, qa kaj në qëtë në mëzatete. Katërur? Qu. Alef! Qa u bo mërë... Ta zhjet a USB-in! Qu, shtë në kishtë. Po, nuk të mojë mërë në... Qu se USB-in i ka sene të njërin të?